Historia e dhimbshme e Flora Gazeta Shitses, një thirrje për ndihmë. Në çdo mbledhje të Këshillit Bashkiak të Vlorës, një figurë e heshtur dhe e qetë pret tek dera, Flora Gazeta Shitesja. Një grua e fortë që shpreson se dikush do ta dëgjojë për hallin e saj. Flora ka nevojë për një vend ku të fusë kokën, por askush nuk i jep një shtëpi me qira dhe ajo nuk ka para për ta paguar. Por, a e njini ju Floren? A e dini historinë e vuajtjeve të saj? Flora është një fëmijë i lënë jetim nga nëna dhe e keqtrajtuar nga njerëka. Ajo u rrit rrugëve pa bukë, por nuk lypi kurrë. Ka një jetë që shet gazeta dhe një jetë që kërkon një vend ku të flejë. Flora fle rrugëve, në shkallët e pallateve dhe ndihmohet nga kushto që mundet me bukë. Por jeta që Flora ka jetuar deri tani nuk është jetë. Ajo nuk merr asnjë mbështetje nga shteti dhe nuk ka marrë kurrë një të tillë. Për shtetin, Flora nuk ekziston. Pasi ajo nuk ka as miq të rëndësishëm dhe as familjar. Sa herë që mbledhja e Këshillit Bashkiak të Vlorës mblidhet, Flora zë një cep tek shkallët me shpresën se dikush do të dëgjojë thirrjen e saj. Ajo nuk bën zhurmë dhe nuk bën potere, prandaj askush nuk e dëgjon. Ajo rri dhe pret në heshtje, sepse ky shtet i ka marrë edhe atë shpresë të fundit që kishte. I ka shuar ëndrrën, i ka shkelur çdo të drejtë si njeri. Flora ende mendon se dikush do ta dëgjojë dhe do ta ndihmojë. Por, as këtë herë, askush nuk e ka dëgjuar. Askush nuk e ka vënë re atë tek shkallët duke pritur me orë të tëra sa mbledhja të mbaroj, me shpresën se dikush do ta pyes për hallin e saj. Ndërkohë, brenda dyrve të këshillit, servilet dhe të paaftët shikojnë cilin tender të radhës të kapin dhe kujt t'i bëjnë puçin. Në bashki, matrapazët nuk e panë dot kur një video apel të Flores që kërkon ndihmë dhe të drejtën e saj si qytetare e Vlorës dhe e Shqipërisë. Kjo nuk është jetë dhe as ne nuk jemi njerëz nëse nuk shohim dot vuajtjet e një personi të përulur si Flora. Sa Flora të tjera ka në për Shqipëri që askush nuk e di fatin e tyre, të lëna në hares, të flenë me barkun bosh dhe sytë e tharë nga shpresa. O Shqiptar, a mblidhemi dot për Floren? A mund të ndihmojmë këtë zonjë që jeta i dha barën më të rëndë për t'i siguruar një banesë të vogël ku Flora të fusë kokën? Kjo thirrje nuk duhet të bjerë në vesh të shurdhët. Bashk mund t'ja dalim. Shqiptar, le të tregojmë zemër dhe humanizëm. Le të ndihmojmë Floren që meriton më shumë. A e ndjejmë dhimbjen e saj? A e kuptojmë se çfarë do të thotë të jetosh pa një stre, pa një shpresë? Flora ka kaluar në përferë duke përballuar vuajtje të pafundme që shumica prej nesh as nuk mund të imagjinojnë. Por ajo nuk ka humbur kurrë dinitetin e saj. Ka jetuar në hije duke luftuar çdo ditë për mbijetesë. Dhe tani është koha që ne, si komb, të tregojmë se nuk jemi të verbër ndaj dhimbjes së tjetrit. A do të jemi ne ata që do të ndihmojmë Floren të gjejë paqe dhe stre? A do të jemi ne ata që do të tregojmë se kemi zemër dhe shpirt për të ndihmuar një grua që meriton shumë më tepër nga jeta? Mos lejoni që kjo thirrje të humbas në shurmën e përditshme. Le të veprojmë tani.